Është viti I 5 që nga koha kur janë përmbytur, por ende nuk janë dëmshpërblyer nga qeveria. Banorët e komunës Dajç nuk mund të presin deri me 25 të këtij muaji për një përgjigje nga prefekti I qarkut Shkodër Paulin Radovani, ndaj thonë se shumë shpejt do të organizojë një protestë masive për të kërkuar dëmshpërblimin. Na kemi kërkuar dëmshpërblimin e banesave, bizneseve, dëmshpërblimin e bime dekorative. Sikur I ka vlerësuar komisioni shtetënor, I cili ka ardhur shtëpi shtëpi dhe ka bërë vlerësimin, dhe na nuk kena ndjeni se çfarë vlerësimi ka bërë, por di mbas lizit si na tekon dami jon. Në një ditë shumë të afërt, nuk ka organizator, s'ka të parë të mëram, janë të gjithë bashkë, populli gjithë kush kërkon të vetat, do të jetë një protestë marë popullore, ndryshe nga ato si kemi dalë. Dhe përfasit tona të Shkodrës janë të majtë djathtë, kur një deputet nuk na doli me mbështetje Shkodrën në vendin e caktuar atje në parlament. Dëmshpërblimin I ka shkruar në letra, e ne nuk dimë gjon ku është dëmshpërblimi. Ne nuk kena si miellim tok, as kemi ku mojmë bakti, veç me që u duhet për I Zotit e për I Sillit. Ne dojmë dëmshpërblimin e kësaj qeveri. Ne nuk dimë gjon cila qeveri është e mojtë djatha, kush dënë të jenë, unë du parët. Për banorët e përmbytur të Dajçit nuk ka rëndësi politika, por të marrin dëmshpërblimet. Kem fillu nga jita e nga oja, këtu. Kem fillu nga oja. Këta do të njëbin këta, dhe që asojnë. Dajçi me gëtbunës, e unë me të bashkë. Do të njëbin një qka, se kem fillua jetese nga oja. E kem shkri një qka, e ka morë ka shkundit. Pak ditë më parë banorët e Dajçit u takuan me prefektin Radovani dhe fillimisht u gjet konsensusi që prefekti do kthejë një përgjigje, por duket se fundi I muajit është gjatë për ta. Dajçi, ashtu si zonat e tjera të nën Shkodrës në 2010-ën, por dhe më pas, përjetuan për mbyjet masive që shkaktuan dëme të mëdha.